Gabin, bona gabime, zdesha me dhra tyje, vrava zemrën time. Momentin time, fakti kujtime, parande mendime. Qen kom bre qatu tira fjoll, dy fjoll tira. Së pun binin men, zdi pse. Nda këtu kanë edhe njo me së në fjoll, së për di. Ty së drejtova, ju drejtova qatina. Me mu. Së për di valon. Asë edin të për? A po t'bjën me? Qela? Pësti, që kella? Jo, kështë një gjithë, nuk është të një sa pja thua, që ndoshta nuk me ndoj se po hapë debat. Jo, mërë, ka, po hapë debat. Jo, vëllaj, nuk kam nirva me hapë debat. Vëndi shka shosën belqeja dhe në replikaj. I ka dhe dhe tjerë, letë mirët me dhe tjerë, veç mu me milion qetës, nuk duhune me... Me dalë kesh asë para publikit, asë para familjes të me, asë para familjes të sajna, asë kënë një. Onë që jam dalë pashkullë para publiku që ako? Gjojë njerën kështë ka thonë pashkullë. Fix. Mu më s'mu ka për ata. Pastaj më të thash pjesën a asaj, se ty aty të kanë gjellë disko, fillore. Do nështë se bo pës thash si kam jam dzejrë, të është para unqë. Gjo, nuk është puna, nuk është puna. Jo, ti të shmë janë tërë që ati që të ka shku, se ti mu më gjujtë mos ki shanca. Nuk i marrit mu atë knasi, në më gjujti mu. Ore, edhe që të ka thonë që... Edhe që të ka thonë që dukush. Jo, jo, heç, na jemi shumë regull, me që të në sonë të jemi shumë regull. Po fillore, të disi është qështë, edhe në që fëse dukush i këtu, të ka thonë ty, je pa shkollë, varë se si të shefa i ty, edhe është drejta e se cilit, a thot i mendim. Ty së të pëlqenë e lëgjë. Ma qef e kësha prit ma me qef për bolë. Po nuk do me të thonë për bolë. Se se prane në kushe ka bo. Unë e kësha pranu. Po për shembull ti... Unë e kësha pranu. Ti e kështë pranu, tjetëri nuk e pranon. Vej, unë e kësha pranu. Ka ofendime më të mdhaj, se kjo nuk është ofendim, se ti e prek me këtë gjë. Ka ofendime, ofendime më të mdhaj... Vështë janë një si me ofendu. Kora se ma... Unë edhe ma zira ndaj. Si i kam që është... Qka të ofendova? Abo me më kallëzu ti mu qka të ofendova në ty. Kallëzu ma qëta qka të ofendova dhe unë e përqona të përbej falje. Me ty u prej kanë sabasit e... Ske punë sabajt se të kesh kemë në ti. Rrit të notën që u dyqysh u prej ka... Se thash ku me di që janë të menu që përri që u të vedem. Jo, jo, aty e ka thonë dhe për mu këtë dhe gjojë që me zi qohen. Aty e ka thonë dhe për mu. Se kur nuk ka dëderu 2-3 herë me ormën tirë të shtrauti me thot që u, se jam që u, a vedin nuk e kom pru që u. O, te folim për qëtë unë, s'po të foli për dje, asë për dje. I vetëmi këtu. Qëtu folim qka u prej kështu, qka më gjujtë kështu. Qëtu si për me neni që në orë më mërtu edhe pun pëngë. A fola me ty? A fola me ty? Pa ja me muaj, më utre e me. Me kon? A thash ty për burë, a i thash motrës të unë, të koptohem, thash edhe para publikit, edhe para tombe. Normal jasoj që i the. A i thash asajna. Asoj normal që i the. A thash ty i sholla gjoni burë, të lutna, ajo është qike re, ajo është qike re, i sholla e qelë zoti që është thash, një në fakë. Vish njëri që gjonë. Që është që e thuj, urej motrës të unë e fatë. Qaja është mos vjekes, e mos nga bo zrala, se s'kem nevoj. E zrala si e, zrala, po zrala nuk e. Ishte në nkry që të sanë një të krej. Po e ka mërë fatë, ka me gjithë një burë mërë. Isho Allah gjonë matë mire. E që ashtu të ujë për... Kam gjonë me po mas nëllë. Uroj motrës tonë. Uroj motrës tonë. Ti s'po të qekë kër i thash motrës tonë, isho Allah gjonë një burë mirë. Unë e nështë amë ura dhe kam. Me një vë që e bërë një mej, janë e orë më martu bërë këtë. Unë e mas po e dalë kesh para familjes teme. Edhe unë jam dalë kesh, vëllo kisha me bërë. Ku dole kesh? Edhe unë jam dalë kesh, kisha me bërë. Nuk ta ka thëmë në të legjoja, fillet, nuk ta ka thëmë në të më artë. Jo, mërë shpirti jem, jo, mërë shpirti jem. Tekstuarisht të fjalli kam thënë në Nik, që nuk ta ka thënë asë njërë jasë tjetëri, dhe më thënë për kesh, asë njërë jasë tjetëri. Kur të kisha thënë, isha Allah e gjoni ka një burë,
Kisht pas drejt ajo, bugjuj. Ajo po, ajo, vërtet duke kishe gabu. A kur t'i uroj fat, them, nësë 22 vjetë, asaj ka 21, a 20, asaj ka. Kam qef me po, mas mirë. Jo t'i s'pa të qef. Në qëtë moment, kur folle mune me të, s'pa të qef me po mirë. Se u gjujte për motër edhe thasë që marrë me gjetë burë. Si na orë dhe me gjetë burë. Më kupteni mëra, shtinin kry mëre, shtinin kry mëre, shtinin kry se motrës tonë i thash, ishala e gjoni burt mirë. Në të dhe u sharutë, adhani pe planet sasoj, të ju mu. Kur t'ja bëjt i shka pa drejtë, në zdu me t'arë kesh kërpunë. Në shtave zdi, jo me ndishë, unë pengunë që të senë. Dhe që atin shfar ronimi bone, shfar ofendimi bone, zdrelana. O fillore, gjo, të pjesa e gjumit e këtyre. Ju po kërko, kur, pej se jam morë që dy, jo, nuk ka orë kërko është 3-4 erë, më më tirë qu, bëmëm, se jam qua, vete, edhe pse kumë nejtë e në gjithë. Ja se fusë vetën ti me këtu në këtë rasë në dashi. Unë jam Zavenc Bob. A ne, o të këmë rëspektu. Zavenc Boba i ka nërë dritat para 12-ve. A, një dhe. Êshtë, tha, eshtë une, du të më përgadit për prime. Nesër është e dille. Bëllën se nesër ke më qutë këfilë. Ore, pajtë ka ardhë në thonë mua. Erdha dhejza cigaren, erdha dhejza cigaren shorë, që shtu e pimë cigaren, thash, hadeni me flajtë, se ke më qutë herët. A flajtë i njeri të nditën e gotë? Po. A flajtë të nditën? A është në regullë? Nuk është në regullë. Po i respektoni regullat e Zavenc Bobës. Veç më i me thonë, shëshërë sonë të po vjen vakti, edhe hek në për Zavenc Bobës, edhe me folë me mu, si kur njeri, folit. Dhe pse e ko Zavenc Boba, kur që a morë më të gjumë, me kunxha, me kunxha, me kunxha, me kunxha, jam unumë ju respektu të ande. A te kry dhe? E. A te kry? Krye. Me kunxha nuk gjuj, ta thëmë direkt, kur ta thëmë direkt, më shdjek, të e ma qëshërt. Pe marë nështë shumë nga të zemrë, së të shumë, jo, s'ki nevoj mi marë sajnë nga të zemrë, hishë. Se kur gjo, së që du 99% këna respektu tonë, edhe të respektojnë, e një nuk të ka respektu. E ta shkashen letër, ti mësit gjujo pra tonë. E posh. Bono e kjeqe me tonë, pra. E posh, me krejt, njëjtë ka më bo. Da, pra. Bono. Te të zbuljaj, cilë jo. Kër të zbuljaj, ta një më një akullashin vetit. Bënja akullashin vetit. Qka me tonë të të zhjo? Mu dëmë se më bënë kërgjish. Respekt, sen më stoj të. Ski nevoj. Vesh, akullashin vetit, ja bënë. Gjuhem të gosht. Ora, qaftë orë, qaftë orë, qaftë orë.